Cu e youtubera, cu e gamera, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë jam Eci. Opa! Oh! Se kapi, pse se kapi, more? Jena të lujt Battlefield 4. Ej, ej, që tu diçka po ndodh? La, me zeta. Mere një helikopterin. Futja bombe qëtu. Njeri ku hakon mranda. Qo, ka vjena helikopteri tjetër. Heq, shkam repertirate ta, kom glitcha, s'dija s'ja kom, po më repertirate të zolla pa e pa unë heq. Hadi teamwork, teamwork, teamwork! Mos mu dërzoni. A e din sa kom e zgat kjo loja e, kuku. 2 orë. Po i marim ato best moments to. Live jem. Tu n'gjiru. Shkoj një tank, ku shkoj? O kana lyp, o kana lyp, ti me helikopter të këtë nëjë. Që ti e drago? O! Nuk pisho kur kon hiq. Halo? Që do, ashtë nuk... Aj. Hajde po këtëj qëtu. Mujsha me... Dalë këtë banes, jo mujsha po veç dola. Unë halo në elë këtu jam. Ishala nuk më shek kush. E me që të snipe. Me që të snipe i qajmë. I mora që të snipe 50 kaliber që është rrugës me mora. Ajo është me një plum e shmonë tënë. Që mora me te? Kusha me mu? Ta shpia ty të vinë. A qëkojmë ta marim bëjnë e? Apo vini ta marim bëjnë? Vista shoku o bërë, eja, bëjë që ka ndenë, oke. Hadë, jo jo, pipresim këta dytë edhe pëhim të katër ti tëna. Unë jëmë qëtu në pozicion me snipe. A me him randa të bëjë ajo? Ta shim, veç njoni është mranda. E patë fatin qaj. Jo jo, e kumpa onë njerën që hini. Hini ju mranda, kumësor unë me snipe ju rruj pineltit. Qfar organizimi? E cko i në mrena, piq të ujtë me marmi. Piq atë ujtë mereni. Qërë një atë uardhë? Ku? E heka, u pastru. Madë. E morën bazën a. Mirë, mereni ju, unë e pjuruj, se një e pastrova. E morën. U kry. U kry, u kry, ajo. Adë në gjitë mellë, beba, adë në gjitë mellë. A më shkojmë të aja? Të aja. Ita të aja, një të aja. Adë, nisë një të merë një qatë kërë dhe të gjendë dikush dhe të merë. Pypni kërë. Pypni. Prit, prit. Dres, a. Pypni, adë merëm një. Halos është tuar kur kush, as tenk, as kur jo hitës pësho. Kutu, lisë, kutu. Adë, adë, edhe për një vejtë e kina. Kalëzom një kurjeni këtu, mira, zrypa. Vazhdo që saj rrugës drejt, sapin. Drejt të na im djathas, hajta që shko drejt, drejt, drejt. Ta shim djathas, djathas. Edhe... Në lështu, në lështu, në lështu ta marrë që të kjerë, pëse o që kjo kjerë këtu? O, tenk më do këtë është. Po dhe, po pëse është kjo kuku edhe tenk ako ka që aty? Lishtë, lishtë. Ja, ja, ja. Ikë se tenka, ikë me si. Ku o tenka? Pretëm tja. Pret një maj, që mre? Ate, gjuj, gjuj, lis, gjuj, gjuj, se s'ko shumë, gjuj një. O, o dhe një. O, këmro, mre me te. Dull, dull, e kanë kjerën tjetër. A i një tjetër na? Kopil ko ka. O. Tenka u eliminu, ikni, adeni no, adeni no, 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 no. Opa, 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 kam gjundi kërët. Që tenken pësha atje kur kisha mujt me shku me marrë që atë tenki shkon mirë shumë. A shkëm të aja, a shkëm të aja. Unë jem të shku të aja, isha dhe mujt me mbri me marrë që atë tenk. Si nato, si nato. E di, e di, e di, e di, veç edhe pak ko me marrë tenka, isha dhe nuk e merë dikosh. O, ku ku ma mërë tenken! Ma mërë tenken e, në sekundë fundit, t'ja prishi që shtu që. Ha! Mvrojti dikush e. Ku t'u dasht me hin tenk mvrojti ne.
Hade, djaftas. Hade unë të morojnë. Ta zhvim na. Hade, kështu me tenka po shkojmë. Se kineze na bomë. Aaa, ma zi se kineze. Ka inik se kiri. Veç edhe pak duroni se erdhem. Nel, nel, doja, nel. Duroni edhe pak se erdhem. Bon respawn. Që të e gra tenkin me i rot. Që tenka për balerën. Hajde. Të shomet. Ja, ja. Sko ka në kjerë, kur kush që të kjerë. Aj. Që mërë e ata, tenkën tjetër. Që kua? Një style automatic. Që ashtu? Që tenka, tenka. Kena me tja shqipi e vini nërë. Së më rekërkosh në të mësë gjumë. Pali edhe, po do të me përjesë dhe hej. Rinj shtu në tank, rinj shtu në tank. Ri, rinj tank, ri. Që, që anija, që anija atje? Ma pas kanë hek shto. Ua, fish like a vish. Qa dole mor pitenke? Bëj bëj janë njës. Ec! Ja zhite pluma da bur! Ta që sheve s'tja gjejmë na koordinacionin. Bozën që? Bëj që një për mas, për mas. Helikopter, për mas helikopteri. Mos ungutni, mos ungutni kur gjoj që lëshova atë timin. Po? Te oja, te oja. Që kom kapë një kapterin shpor dhe kom mua dy veta. Mirja mone bac, qashtu ti, ushtar. Dënë mu bo komadanta, shqyë dhe një tank. Ku është e tanka? Që? Lis, prek baby del të kaona jeme. Prek e veç një ranë, del kaona jeme. Pash tre tanka i ke marë. Kom kapi marë. Skodar, bën respawn të une edhe mere një tank. Se dy tanka janë qëtu. O, që une pëmartë të... Edhe një tank ku ka vjen. Ku ka vjen? Se tre tanka janë aqtash, tash jena tret me tanka. Mere. Prit të bëj mre, të ndrejt që. Hajde se unë përruj që ton. A, në mërën. Unë përruj që ton. Qëne jau kena bo, jau kena gërdi tankin e tanat. Ju kem him bazë, ja u kem marrë tenkin. Allah, u ekber! Tre tenka, hej. Tre tenka, hajde ta shkëtona. Vesh edhe një tenk për nga mungon. Hajde këne, hej. Qe alë ka vjen tenka? Pyt ja bujmë surpriz të na ikaj kur të na shetreve, pryt. Pryt. Hajde. Qe, qe, tash, qe. Kuuu! Te kisho, po ti... Po ti janë, asë, kusho kjo mbas meja, është të grari këvertës? Këtë u mëre, e qëtu e kanë bazën, qëtu pipresim. Qërë ku i kanë me helikoptere, me krejtë, si të qohën i qohim, najrë. Qëtu e bojmë pritjen? Jo, jo, pritjen, qëtu e bojmë? Qëtu e kanë ata bazën, veç ka njëre këtë u një këshën i qëto në rrugës, rasisht mos po vjen dikush. Se që ku e kanë helikopterin së ka e merë kërkush. Ajde, merë një tenke në dikush. Së ka merë kërkush, s'ka mo tenka. Bravo e, tretje në mledhë. Ka njerë e këtha unë i veç këshirë një më së povjen dikush. One ke jem të këshirë për masë, më s'ja një. Së povjen kur gjojës. Shkoj të sapini. Ku pëdani? Se gjuj ka. Ku bëdojnë të sapin? Tu, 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 tu. E, mirë. Që unë penzo që të pozitë qëtu. Qërë ishtë të dy shoshë ata, bre. Që një tenk është aty, pesho. Nuk është tenk, është asi... Asi tjetër. Këtho drejtë se... Malet e kanë me... Po, po. Që anija ku gjujka? Ajtë se tëna i dalim tenkes. A, që kua? E shka pa une që ta. Uha, mirja bune. A, iki, iki. O, shke.
Ndjeka e raketa, ja. Ihi. O, më se më radios së ndalë të ne. E, ku zhujten? E, më dal, me këten krusit. O, që? O, më së më shtyni. O, po. Po, vjen ujna e ka. Kesh t'u shku për... Me boj tush, ja di më ten. Zdil ka as një vejt nejna. Së nalte. E, s'ka ka bërë, mure, e nga t'i zi, pa s'ka... Që ko? Po dhe? Posh. Juvet, ka vola më të bonë s'ma në tonë. Aja, ma shurdoj veshin që kjo bërë. Go out, më t'i tonë, që mi bon go out? Go! Get out! Da, të dhullja. Bra! Yes! Opa, lin dhe edhe një tank që tu kushtë do me mare. Une. Qukuj, kena një qëtona e. E mure një helikopterin këta. Hajde. Të mbrit dhe të qukuj tanki. Helikopteri, shkoj për u.